Përshëndetje. Cilësitë e një gazetari sipas shumë studimeve në përbot janë kurios, stabil, janë dhe me ndjenja. Gjithmonë janë aty ku kanë ngjarje, e duan thelbin, sigurisht, janë në kërkim gjithmonë të lajmit. Dhe po të tillë kam të ftuar sot në studio. Është kryeredaktori i gazetës Koha, Vedat Mehmedaliu, dhe Arben Ratkociri, mirë se erdhën në studio. E fillojmë me Arbenin, sepse unë dua këtë emision t'ja kushtoj pikërisht gazetës Koha, sepse ajo bën 12 vite, gëzon 12 vite të plota, duke mos u ndaluar as për një ditë të vetme për t'u botuar. Faleminderit, kolege Djellza, për ftesën. Po, gazeta Koha do thotë ka fillu para 12 viteve, me 22 nëndor, jo rastësisht me 22 nëndor, edhe pse para pregaditit i kishmi dikun 2-3 muaj për para, veç ishmi të gatshëm, një pasi një datë simbolike e gjithë hapsirës shqiptare, sidomos tek ne në Maqedoni, vendosëm që gazeta Koha, numri pari saj, të del me 22 nëndor, që korespondon me 22 nëndorin e Kongresit të Manastirit. Si iniciativë, fillimisht ishte e imja dhe Lirim Dullovit, do të thotë ne si botus, ajo si ide disa vite ka qarkullu mes neve dyve dhe në një moment caktum vendosëm që t'i futemi kësa iniciative dhe t'filojmë këtë punë, kuptohet bashkë me Vedatin, Besimi Lazis i kryeredaktor i parë dhe shumë kolegë të tjerë. Tani, Koha kur fillum ne normalisht ishte për çështjen e gazetave ishte pak më kohë tjetër, po kishte edhe konkurrencë, kishte edhe përditshme tjera në gjuhën shqipe, gjuhën maqedone, madje kishte edhe gazeta tjera të përditshme që vinë nga hapësira tjera shqiptare. Po avash duke u mbindërtu, mendojmë që kemi arritur një farë suksesi, sidomos sa i përket medias së shtypun, e cila dihet tash ka një farë krize, po besoj gjatë emisionit do e bisedojmë. Po, Vedat, që nga fillimi je aty, më thuaj pak për strukturën, për ata të cilët të parët e mbështetën, e shtrinë dorën, e kapën, erdhën për të qenë pjesë e Kohës. Kohës zakon. Dhe i përzgjodhët me një fjalë. Patjetër. Në kohë, ekipi i gazetës realisht për nga mosha janë të ri, po për nga përvoja në gazetari janë të jashtëzakonshëm, me vite të tëra. Jemi një ekip që sot e kësaj dite, mbi 60% jemi të njëjtë që kemi qenë, dhe jemi një farë familje, kemi një besueshmëri dhe një harmoni të jashtëzakonshëm në gazetë. Janë një ekip që dinë shkruajnë, janë një ekip që e di lajmin, që bën lajmë që prek direkt lexuesin. Dhe jemi krenarë që për këta 12 vite spaku është një që kemi një dhënë që krahasohemi shumë me atë, sepse nuk na ka ndodhur për 12 vite, në fakt na ka ndodhur vetëm dy demante të kemi, po jo me fajin ton, po me fajin e tjerëve. Kjo për mua dhe për gjithë redaksin, por edhe për pronarët, është një farë shpërblimi shpirtëror që na jep se ne jemi në rrugën tamam drejt. Edhe shpresojmë që të vazhdojmë kështu, sepse 12 vite ndoshta nuk janë shumë, po për një gazetë në këto kushte tregut janë të jashtëzakonshme. Me sa rubrika filluat, me sa redaksi të ndarme? Filluam zakonisht si gjitha mediumet, me gjitha të mbulojmë, duke fillu nga politika, brendshme, ekonomia, socialja, kultura, deri te sporti. Mirë po, avash me kohë, tani jemi sistematizua ashtu si që ka hije një mediumë, një gazete serioze. Mund të themë se ka disa vite që jemi gazeta e vetme që kemi karikatura, që rallë mediumë, shamull një në Kosovë, një Shqipëri që i ka vetëm karikaturën, ne jemi këto të regullët. Kemi, tani jemi zgjerua dhe me rubrikat ndryshme. Rubrikën për të rinjë që i kemi të jashtë zakonshme infraredin. Shtojtën e kulturës njëherë një javë që është del nga 4-5 faqe. Kemi rubrikën e fjallëkryqeve që se ka kush kemi të punësuar special për fjallëkryqe. Deri vonë kemi pasë dhe rubrikën ndryshme që do vazhdojmë prapë që është prezentimi i figurave që kanë kontribu dhe kontribojnë për shëshërin shqiptare, po edhe për gjithësi në rajon ose në maqëni. Kemi kështu që jemi stabil, jemi mbulojmë gjdo pik të mundshme për se cilin ledzus. Se cilin ledzus mund të gjej vetën të gazeta kua. Po, e the që jeni gazetarët atë cilët shumica, për keni filluar prej fillimit dhe vazhdonit jeni tutje, unë edhe përsa fërmi u njof, kam pas mundësin që edhe t'ju prek si gazet, por një gazetar veteran dhe një gazetar i ri kanë shumë dy botat të ndryshme, sepse din të mendojnë ndryshe. Por kur ishe nga një kënd
nga larg, ata kanë një këmbë gulësi, kanë një gjithmonë e kërkojnë lajmin dhe aty tek ju uni gjej po të njëjtit. Edhe ata më të rit, po dhe ata më të vjetrit me të njëjtin qëllim. Jemi faktikisht me Arbenin punojmë që nga fakti me lirimin edhe shumë tjerë që janë atje. Thashë edhe për nga mosha nuk janë aq të vjetër. Jemi profesionist, mundohemi që jemi profesionist dhe kjo u dëshmu me këtë 12 vjetor që jemi në treg. Mundohemi gjithmonë kur kemi ndonjë dilemë ta gjejmë një mes, ta gjejmë më të mirën, të mundshme dhe gjithë jemi të kënaqur, pika e parë, të jetë kënaqur lexuesi dhe atë që e thash më parë të prekim drejt. Të japim informacionin ashtu siç duhet, një gazetari profesionale me gjitha standardet, nishanat që duhet të ketë. Arben, fare në fillim ke thënë që iniciativën bashkë me lirimin e keni marrë që para vitit 2006, kanë qenë takimet e juaja, kanë qenë bisedat? Zakonisht çdo iniciativë që fillon te shqiptarët, prej aty në më të voglave deri ndoshta më seriozet, zakonisht fillojnë kafe. Dhe si diskutim, si ide, si hulumtimi tregut, si hulumtimi i ketë aty në që duhet për të kriju një institucion si që është gazeta, ka fillu shumë ma herët si bisedë. Mi po veprimi konkret ka qenë vitin 2006, do të një periud disa mujore, do të duke fillu nga formimi ekipit, anës teknike, etjere, ides, koordinimit politikave bashkë me kërredaktorin edhe me pjesën tjetër të ekipit, dhe 22 nëndori si që thash ma herët, jo rasisht e caktum si dit e fillimit të numrit parë të gazetës. E përmendët ju pak të puna ekipit, edhe koha është paka shumë edhe si mediumi ju, jose si një pjesë i mediumi, një farforme ke, si thush, ndeshen tre brezat e gazetarve. Tajnë, unë vetën do të kësha cilësusja i brezi mesëm i gazetarve, në të cilë një farforme ne u edukum prej një brezi pak matë vjetër, si që është zoti Emin Azemi, apo kolegë të ti që ishin më të hershëm në flakën ose pas viteve 80 që kanë fillu punën, pasaj brezi tjetër më i ri, i cili kryesisht një pjesë jënë të edukum në universitetet aktuale, do sot në Maqedoni, dhe dalime kemi, realisht kemi, nuk mund kemi debate thujset për ditëshme, në të cilën mundohemi gjejmë një mes. Është ky brezi i ri, ndoshta ne mundohemi t'i kuptojmë, të cilët me të madhe do të thëtë për shkak të zhvillimit teknologjik, për shkak të ndoshta rrjeteve sociale, portaleve, jonë shumë ambicios. Në mëndonë, shumë a shumë ideja e tyne është, trendi i tyne është kryesisht mas klikimeve ndoshta, tuk e kom fjallin për të portalin koha, edhe elementeve tjerë, në ndërkohë, ky brezi yne edhe të tjerët mundohemi që gjejmë një mes, do me thonë, normalisht gjithë një mundohemi që kompromis të mos bëhet me të vërtetën, kompromis të mos bëhet me informimin, po këtë kjo është në formën e paketimit, duke fillu nga titulli edhe nga forma e tekstit, po një farë forme jemi ambientu dhe jemi mësua dhe zakonisht edhe këto debatë edhe këto zë i kësha qujtë ndështëta mos marveshje, rezultojnë me një pozitivitet, se të ke fundit ledzusit i interesën ajo që del nga zetë, në fundit, ajo finale. Këtu në këtë qështje të mbrenshme, që në gjdo redaksi, në gjdo institucion. Deshat lidhem këtu, gjatë kësaj rrugë, nga 2006 deri sot, nuk besoj që nuk keni pas nga cmime, pengesa? Pa diskutim, po puna e gazetarisë dhe gazetarit është gjdo kun, mendoj në rrave global, është një nga punt ma sfiduse, ma problematike. Kemi rastin e fundit të gazetarit arab se që farindoj në konsulatën turke. Larga sajtë, ne jemi larga sajtë, nuk dhe të jemi mirë, po me gjithat edhe ne kemi pas gogja probleme, kemi pas i rastet kërcnimeve, rastet shantajeve të ndryshme, por nuk kanë qenë mas të madhët, jemi të sinqert, me gjithat hapsina shqiptare në Maqedoni flasë, mediale, flasëmin kontinuitet me ato levizit e vete, unë do kësha thonë që është gogja demokratike, ndo është edhe më demokratike se pjesa tjerë, se dhanat e flasin këta, në mund të 100 vretje, po me gjithat nga ky numër i medjave, duke përjashtu portalet, që në diçka tjetër, flasë qoftë
televizive elektronike, qof gazetave më herë apo revistave, radio etj. Domethënë flet që ka qenë një hapësirë deri dikun e shëndosh mediale. Po, ju keni dhënë hapësirë gazetarëve që të përcjellin ndoshta që të ndërtohen edhe më tepër në profesionin e tyre, seminare dhe kështu të ngjashme. Patjetër, nëse merr ekipin kontinuitet, do të thotë ata që e thave dati më herët, shumica e atyre janë, do të thotë shumica e ditës së parë janë edhe deri sot që punojnë. Në shumica dërmuese, kryesisht përmes institucioneve të ndryshme, normalisht edhe ne si gazet, mund themë si biznes që kemi ndihmu diçka, shumica e tyre, sidomos drejtuesi duke përfshirë edhe vetdatin, kanë trajnime disa mujore, mëse më dhe vjetore, kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në vendet ndryshme të bashkimit evropian, gjithë një mi ndjek trendet e zhvillimeve të gazetarisë në përgjithësi, se tani dihet më, ndoshta nëse gazetaria para viteve 90-ta shumë është kushturën si bukur shkrimit, sintaksës, normalisht që në elemente shumë të rëndësishme, tani gazetaria është diçka tjetër, ose për te i kësaj shkon, do me thonë. Në gazet, krahasim me media tjera, për shkak të hyrjes zhvillimeve të fundeve teknologjike, tani më informacioni në farforme vetëm nuk transmetohet, ose ne mund të japim një informacion, mirë po me një qasje shumë ndryshe në raport me televizionet apo me portalet, sepse ne dalmi dihet 24 orë pasi që të ndodhë ngjarja ose zhvillimi dhe jemi shumë të kujdesshëm që atë informacion të paketojmë pak më ndryshe që formën që lexuesi nesër ku të lexon, të lexon diçka për te asaj që janë raportuar përmes mediave tradicionale, do thotë mediave tradicionale, televizionit, radios apo edhe portaleve. Po, vetat, më thuaj pak gjithmonë kur vini në botim, çfarë i servohet lexuesit në Ballinë, sepse unë këtu dua të shfletoj këtë gazetë, gjithmonë zgjidhet titulli ngacmues, ai që do të vi për ta kapur lexuesin? Ekipi redaktorial aty se kemi edhe një mbledhje para se të publikohet Ballina, zakonisht vendos për atë që është më e rëndësishme. Ajo që është më e rëndësishme për shoqërinë tonë dhe që e prek lexuesin apo që i intereson në fakt. Ajo. Kështu që zakonisht nuk na ndodh kemi dilema të mëdha, sepse ajo tema kryesore e ditës saktohet që mbledhet në mëngjesit. Kështu që deri sot kemi pas kuptohet se çfarë duhet, kemi pas debate se jo kjo jo ajo, po Ballina e gazetës Koha mendoj dhe jam i sigurt se ka një laramani dhe i selektojmë gjitha lajmet më kryesore dhe gjitha hapësira, faqja e parë është e rëndësishme në fakt. Po. Kështu që nuk kemi ndonjë farë problemi rreth kësaj pune. Çfarë mendon për konkurrencën? Koha ka konkurrencë? Për fat keq nuk kemi, se i përket si gazetë nuk kemi konkurencë, të e thamë me keqardhe, sepse nuk arritën të mbijetojnë tregut, dhe këto 12 vite tregojnë se ne kemi qenë drejtë dhe knetsin më të madhe që ne e ka dhënë dhe vazhdojmë të kemi, është janë tri anketat e Institutin Ndërkombëtar Amerikan IRIT, e cila për në razit, për besueshmëri dhe krijim politike, opinionit politik në radhit të parët në nivel republikan. Kështu që jemi shumë krenar me këtë dono, sepse IRI dihet, IRI është një institucion ndërkombëtar që vlerëson dhe jemi për fat keq tash se s'kemi konkurrencë. Si tendenca e rëmjeve, sidomos shitjeve të gazetave ka qenë globale. Pas zhvillimeve, si thash më herët, teknologjike, të rrjeteve socialeve, portaleve, do të thotë, ka pas ajo tendencë normalisht e ka prekë edhe gazetën Koha, edhe të përditshme të tjera. Duhet ditur se ne këtu i drejtohemi kogja një numrit kufizum të popullsisë, domethënë jemi special, vetëm me qenë se del gjuhën shqipe, vetëm komuniteti shqiptar dhe kjo tendencë do të thotë që ndodhi, zbriti do të thotë njëjtën kohë edhe tek ne.
dhe kriza e lezushmëris është kriz globale, dhe të diçka që s'kemi mujtë ta parandalojmë edhe ne, mirë për pasasaj ramjës të madhe që ndodhi gjithandej, duke na përfshi edhe neve, para 2-3 vite, tani është stabilizu, do të thëtë, është stabilizu një tiraj, do më thonë, solid, do kësha thonë, për kushtet, e mira është, mirë për dopsimin më të madhe kam pasë si biznes, që tani edhe puna e marketingut kryesisht, për shkak të saj që thamë më herët, kryesisht biznes, do më thonë biznesi ndjek media televizive, pak më pak edhe portalet, mirë po dje, pas, edhe në Maqedoni, do të thotë dje u vendosë definitivisht, edhe qeveria Maqedonisë ka vendosë që mediat kryesore të shtypura dhe në bazë disa kritereve shumë strike, ti ndihmon. Do më thonë, ti ndihmon kryesisht me dikun 50% se shtypi është ajo, do thot letra dhe shtypi shkronja është, si thusha, e kostoja më madhe e një gazete, dhe mediat në gjuhën Shqipe dikun timbulon me 70% të kjo vendimi qeverisë është një nga vendimet e fundit qeverisë Maqedonisë, që më herët, thuj se gjitha shtetet, sidomos bashkimit evropian, veç janë orientu në farforme e praktikojnë. Të ne është mirë se edhe forma juridike që dhe zgjedhë për të bë këtë ndim ndaj medjave, është regullu në asë i forma që të pak tënë mësë me pas mundësi që të ndikohet politikisht, se normalisht në krejtë botën, ai që i e parët, ai e bënë në politikën redaktuse. Edhe me qenë se është konsideru dhe është lërsu si një interes publik gazetat, mësë shuhën, dhe të mbjetojnë ato matë mirat, që e në lërsu edhe ato në bazë disa kriterive, është vendosë për ndimen që të thash më erë, dhe ajo ka hymë fuqi, do thotë që dje, dhe pritet në vitin e arshëm jenë diskutime, se ne mediat kemi formu, mediat e Shqipëra dhe një shoqat të mediave të Shqipëra, ku kryetarë është partneri im Lirim Dullovi, dhe jemi në diskutime me qeverin që kjo më të hartohet edhe në formë me liqë, kjo është rekomandimi OSB-s dhe kërkes, insistimi OSB-s, dhe mendoj tani gazetat kryesisht do të jeni një farë simboli, një farë mediumi elitist, ku shumë pak do të merret me informacion, më shumë do të merret me debate përmes kolumnave, me qasje të ndryshme të lajmeve të tjera. Koha kur erdhi si portal? Koha si portal ka ardhur në 2009-ën. 2009-ën. E fillu si portal, kryesisht vetëm shkrimet e gazetës. Po tani filluam pastaj dal nga dal për të përfunduar që janë edhe redaksie veçantë. Është redaksie veçantë me mos pak 10 veta që janë që publikojnë të merren vetëm me portalin. Merren vetëm me portalin dhe jemi shumë kënaqur se kemi arritur për një kohë të shkurt, por jo se ne jemi gazetë online. Realisht jemi gazetë, nuk jemi portal sikur të tjerët. Jemi me impresum, me adresë, me gjithçka që duhet të ketë një portal. Dhe kështu jemi të kënaqur me dinamikën edhe lexueshmërinë që e kemi edhe aty. Sepse synimin, kriterin e parë kemi të mos shpejtojmë me lajmin, të mos insistojmë me çdo kusht kemi të parë, si me klikim, si me publikim, si me gjithçka. Sepse ne kemi edhe balancus, mund të themi se mund të jemi në ndër të vetmet redaksi që për portal kemi edhe balancusin, duke u nis nga ja thënia e famshme se çdo vetur makinë ka pedalin e gazit, po ka edhe pedalin e frenave. Frenit, po. Kështu që ne kemi edhe pedalin e frenave, mundohemi të mos të luaj me ndjenjat, me emocione, kemi të sakt. Kemi të sakt. Kështu që po mundohemi sadopak ta bëjmë dhe jemi të kënaqur me dinamikën e rrugës. Unë nga takimet e shumëta me miqi kam gjithandej për mundësinë sa ju ja jepni gjithkujt që të jetë pjesë e gazetës në një promovim libri, në një ekspozit, në një koncert, një ardhur nga jashtë shqiptar me vlera. Gjithmonë kaq shumë rëndësi i keni dhënë gjithmonë këtyre lajmeve të cilat janë me vlera. Do të thotë kjo që jeni të hapur për të gjithë apo bëni dhe janë pa klikime veç? Po. Apo bëni dhe seleksionimin atyre të cilat do të vinë në gazetë. Dgjë, gjithmonë koha ka qenë e hapur për vlera, sepse duke pasur pak evente kemi të kulturore, ne jemi të hapur për gjithë secilin. Kuptohet me që ja vlen. Dhe jo rastësisht jemi ndër mediat e vetme që kemi shtojtën e kulturës, që është e jashtëzakonshme. Kryesisht merret me kulturën vendore, që prezantimin e gjithë është duke fillu nga shkrimtare, po e ndryshëm me figura tjera
muzikore, kështu që tek ne e kanë pa gjithë vetën. Pastaj jemi edhe një ndër gazetat e vetme që kemi ndërpenat më të mira që na shkruajnë kolumnistë të rreu. Janë të jashtëzakonshëm dhe jemi të kënaqur me lezueshmërinë e kësaj. Ky kuadër i cili është tash për momentin në kohë mjafton? Jemi kjo tepër, kjo. Pak tepër. Kjo realisht. Dëgjon, mendoj unë tani për shkak do kisha dalë përtej kohës, për shkak të numrit të mediave, flas në gjuhën shqipe, po edhe në gjuhën maqedone, mendoj një nga profesionet ndoshta të shprehe me gjuhën popullore që nuk të lën pa punë është gazetaria. Mirë po, për neve është shumë shqetësuese, këta e flasme nga përvoja që kemi për interesimin e pak të të rinjeve për këtë profesion. Kjo flasë konkretisht, ne kemi një farë marveshje me universitetet që kanë drejtimet e gazetarisë, në mëndon ne që ju shërbejmë atyne, se nuk kemi nevoj ne, dhe të që anën praktike, ata kanë parafon të bëjnë aty, dhe ka 3-4 vite që vinë një grup i studentve të universitetit të fakultetit gazetarisë dhe absolventa. Dhe ne ka shqetësu shumë që asë njëri prej tyre nuk është i interesum që të punën gazetar. Aqë ma shumë, edhe më shqetësu se absolventa dhe vitë 4, po e themi me shumë përgjësi dhe zanati nuk e din. Të pak të në leta mësojnë, me qenë se 4 vite kanë shku studim, se gjdo erë kemi qenë të asa ide që 2-3 më të mirë të ndalim për veti, të ju ofrojmë kontratat punave shumë të mira, edhe do të edhe ata i ka kapë fatkecisht ajo euforia e punësimit në administratë. Në do të pas pjegushe, ne në kanë dollë që student absolvent të fakultetit gazetarisë në thonë që do bëmi policë. Që edhe rroga shumë e vogël, edhe punësh, mendoj që me gjithat zanati gazetarisë pak të nga tre që e punojmë e ka dhe knaqësinë e vetë, satisfakcionin shpirtënor, po edhe materialisht, paguhet shumë a shumë se gjitha profesionet tjera ku mund të punësohen në administratë. Sa është bashkëpunimi me palën tjetër, Maqedonasit, sepse që të dy besoj jeni në kontakt vazhdueshëm me kolegët e juaj, po si gazet, keni pas ndoshta ndonjëherë ndo një bashkëpunim të mundshëm? Kemi pas edhe bashkëpunimet vazhdojnë që nuk është se nuk kemi, mund të marim rastin e fundi që koha ishte e para dhe që u bë mori e hon të madhe, ishte kjo programi nacional i kulturës për këtë vit, për malverzimet edhe skandalin ndryshme aty. Pastaj që u bashkan gjithëm edhe gjithë mediat të Maqedonës, se duke filluar nga tel me gjithë. E kje dhe rastin në ndoshta më ekstrem, rastin në ngjarjeve të muajt prill në parlament. Do të gazeta koha ishte që e zbuloj prezencën e personit të shërbimit sekret sërb, Zhivalovicit. Mirë po, kjo për të dhanë efekti, që ke efektën në ditën e sonë me këtë informacion, kjo u koordinu dhe një farforme dhe u pranu nga një piesë e medjave më liberale e Maqedonase, edhe i dim pastaj zhvillimet si ndodhen me atë rast. Po. Dhe me thënë, sa edhe këtë pjesën tjetër, reciproken duha të di, nëse ju jeni të hapur që të bashkëpunoni me ta, sa ata janë të hapur të bashkëpunoni? Ja, ka ndryshur e thanat. Realisht ka ndryshur se tash edhe ta marmi, dikun 7-8-10, më theme dhe 90% problemeve që i kemi qofë si gazetar, qofë si shoqni, janë të përbashkëta dhe me komunitetin e tjerë. Se di, problemet kryesore në këtë, edhe hulumtimet, e thonë, janë ato ekonomike, sociale, krimi, korupcioni, do thotë diçka që kemi... Diçka që duhet të bëjmë bashkë për tjetë. Duhet të bëjmë bashkë, sepse janë intereset përbashkë, edhe që dominojnë, në më ndryshon me më herët, si që ka qenë pak të nëse kur kënë fillu, në punojnë këtë zanat, dhe jënë dalime taj 10% shi që ne do të kemi, si të thush, target ledzusin tonë, dhe pjesa tjetër ledzusin e vetë. Dhe bashkëpunim jojtë të ne, mirë punë e shofë, edhe në redaksi tjera e shofë edhe basë funksionimit të shoqatave të gazetarit, i mere me mentit tani, ke dy shoqatat, dy apo të, po në dy shoqatat, do shta kryesore të medjave, i ke shqiptarë kryetartë, lirimin të medjat e shqipër, në serjet e shoqatat e gazetarë. Do të thotë, kanë ndryshu për të mirë, dhe mendoj se kjo do të vazhdojnë edhe më të tjetë, se është interesi. Hiç nuk kam rëndësi, a na dun, a i dum, apo si dum, mirë po është interesi ajo që na bashkon. Kjo sjell edhe frytin në fund, po. Vetat, pas këtyre 12 viteve, jeni mbledhur, jeni ullur, që të mendoni që farë vazhdojmë tutje?
Jo, jemi mbledhur, po mbledhemi për ditë. Po, po, jo, për këtë qëllim, si e vazhdojmë. Po, një vit tjetër, sepse e regjistroni një vit tjetër, apo jo? Çdo ditë i diskutojmë... Se takimet mëngjes janë patjetër suajshme. Ideet i diskutojmë, besoj se do ketë risi, me gjitha do ketë do zgjerohemi me rubrika, me lajme ndryshme, me diçka interesante që të prekim, thashë edhe më herët, të mundohemi të si cili lexues të prekim, për gjithmonë drejt, gjithmonë të prekim drejt. Dhe çdo ditë diskutojmë dhe besojmë se njëherë për njëherë mirë jemi kështu. Po, ne kemi edhe një se gjithmonë nuk jemi të kënaqur, thojse, thamë me vetë vetën, kërkojmë diçka. Po, dhe do bëjmë diçka interesante, do bëjmë diçka të mirë. Koha prek në çdo vend ku ka shqiptar? Po, po, duke përfshi për shembull edhe manastirin, që është shumë pak edhe cilë, dhe si thush edhe, ose Prespën, ose që në disa lokacioni, ndoshta Krusheva, që numri shqiptarëve është shumë i vogël, ndoshta edhe që i kushton kosto redaksis për ta dërgu, ne mundohemi që dhe e distribuojmë edhe në ato vende. Po, unë ju faleminderit për ardhjen tuaj në studio. Besoj që takimin ton të radhës ta bëjmë sigurisht me të reja të cilat do t'i sjell koha, apo jo? Sekretari, faleminderit shumë. Shumë suksese. Shumë faleminderit. Miq, përfundojmë këtu sepse takimin tonë të radhës e lëm të dielën tjetër, ora 20.